Shumë fëmijëve u mungon magjia e festave, andaj bëhu ti arsyeja e gëzimit të tyre këtë dimër. Blej produkte të fluidit ose materiale si triko, USB, kapel ose dorza me mbishkrimin, dhuro dashni. Për çdo blerje, një shumë e konsiderueshme e mjeteve i dedikohet fëmijëve të SOS fshatit dhe Down Syndrome Kosova. Shitja përfundon me 1 mars 2018. Vizito dhurodashni.com për të mësuar më shumë. Dhurodashni me fluidi, Down Syndrome Kosova dhe SOS fshatrat e fëmijëve.